akuzuarve ku janë. Por, uh, sigurisht që do të ketë reforma në, edhe në, në partinë demokratike, më ndaj që do të ketë edhe kandidat të ri, të paprovuar në uh, si kandidatura për kriminister, nuk për ashtu atë mundësia që do të jetë uh, uh, ishë guvernatori, për ka tani krytari i Mitrovicës uh, Bedre Hamza, si njërë nga kandidaturat që... Përmajnë për më... lakotë e më një Ervin Kusitë. Uh, nuk e besaj, unë duke një ofë zëdhën ku që në fakt nuk e besaj që ajë do të pranante që ta të printe një, një sfidet e tilë. Uh, mendoj që interesi uh, i partijës do të ishte për të vazhdu me njerës të cilë uh, edhe e kanë testu vetën se pakun po e zjedet e fundit në komuna. Më sarojmë se duhet numëri madhë i votave uh, edhe në kshilët drejtuset e partive për të marrë konsensus të tilë. Në munges të liderve dhe shpirtror, për, për qua i quaj kështu të partijës në opozit të PDK-s, nuk besoj që do të ketë do të ketë kandidaturë të pa suportuar ose të sepaku nga distanca e krerëve të saj, zotit Thaci dhe zotit Veseli. Kështu që unë kam pritë shmëri, ose kam bini dhe mija që në, në listën e të mandatarve do tjetë zotit Hamza. Zotit Hamza.